Biblioteka e re e qytetit të Korçës do të ofroj për lexuesit 138.000 materiale pjesë të kësaj biblioteke. Në fondin e saj, rohen tituj të radh librash, të cilët janë pak të njohur nga lexuesit korçar dhe jo vetëm. Bëhet fjalë për librat e Simi Mitkos, por edhe të Marlin Barletit mbi historinë e Skënderbeut. Libra këto që sipas drejtores së bibliotekës Jorida Tollkuçi, do të ekspozohen në inaugurimin e bibliotekës së re, tashmë të digitalizuar. Biblioteka ka fondin e saj të veçantë, të cilët janë antikuaret, dhe nuk është vetëm një, por janë disa. Kjo bibliotekë mban emrin e themeluesit folkloristikës shqiptare, Simi Mitko, dhe në ta ruajnë veprat origjinale të Simi Mitkos, bleta shqiptare dhe inkosisht edhe poezitë e Simi Mitkos, shkruara në origjinal në greqisht edhe në shqip. Nikosisht, kjo bibliotekë është e pasur me veprën historia Skënderbeut, të shkuar nga Marin Baleti në vitin 1602 dhe shumë veprat e tjera, të cilat janë thesari i bibliotekës. Lexuesit kanë patur mundësinë, sepse këto janë bërë publike nëpërmjet ekspozitave, por do ta kenë sërish mundësinë që këto të ekspozohen libra të rrallë, të ekspozohen sepse janë një vlerë shtuar për Korçën. Momentalisht është akoma duke u punuar për sistemimin e të gjithë librave apo materialeve të tjera që përmban kjo bibliotekë në fondin e saj.